Mirë, me mua në studio është bashkuar gazetari dhe analisti i njohur i zhvillimeve politike, zoti Frok Çupi. Zoti Çupi, mirëmbrëma, kënaqësi që me mua në Tirana Live. Faleminderit. Zoti Çupi, çfarë tregon për ju akti i dorëheqjes apo e largimit nga politika aktive e zotit Bujar Leskaj? Çfarë ka ndikuar sipas jush edhe te Leskaj që braktis Berishën, pasi kohëve të fundit nuk është i vetmi që largohet nga Partia Demokratike? Besoj se tek zoti Leskaj ka ndikuar shumë presioni, si me thënë, atmosfera i Vlorës për ndaj Partisë Demokratike. Është një absurd i madh, kam thënë prej kohësh, që të ketë Parti Demokratike në Vlorë. Vlora është djegur, është shkërmbuar, është vrarë nga qeveria e Partisë Demokratike dhe nga ky kryetar që ka sot Partia Demokratike. Është pushtuar, është sulmuar, është vrarë. Dhe të kesh Parti Demokratike në atë vend ku akoma janë kujtimet e djegjet, e varret, pak absurde është. Jo pak, është shumë absurde se si e lejojnë vlonjatët vetë një gjë të tillë. Po pluralizmi s'do të thotë që të lejosh edhe fotografinë e Sali Berishës në shtëpinë e Haklajve. Shkon dot monumenti Saliut tani në shtëpinë e Haklajve që i ka djegur, ju ka prishur dhe varret. Dhe në Vlorë janë prishur dhe varret e njerëzve që ka të Saliut. Kjo është atmosfera e parë dhe jam i sigurt që Bujari e ka ndjerë këtë gjë. Se Bujari është njëri i librave, tjetër gjë se është bashkuar me prej fillimit me këtë parti për arsyet biografive e tjerë siç bëhet. Por kjo është arsyeja, mendoj se është arsye themelore. Por një arsye tjetër është se jo të gjithë durojnë deri në poshtrim. Domethënë në Partinë Demokratike duhet të poshtrohesh që të rish në deputet, që të shërbesh Sali Berishën, të shërbesh atë program, të shikosh që Sali Berisha rri 700 vjet në një edhe mbasi është degraduar moralisht, ligjërisht, etj, rri atje. Kështu që mendoni se Leskaj është poshtruar nga Berisha? Leskaj është poshtruar prej kohësh nga Berisha dhe Leskaj paktën ai sa e njoh dhe besoj e njoh, se unë edhe në një farë mënyre jam një qytetar i Vlorës, po. Leskaj është hedhur si top futbolli sa herë është dashur interesi i Saliu. Dhe është përgjuar nga Sali Berisha, është survejuar prej tij, sidomos gjatë kohës që ishte në kryetari i komisionit kryetari i kontrollit të shtetit. Për çfarë mund të përgjoj Leskaj nga Berisha, survejuar? Po shiko, Berisha ka një, që të mos dalim shumë nga tema, Berisha funksionon vetëm i bazën e përgjimit. Domethënë njërin e ka në përgjimin me tjetrin, është një si procesionare, domethënë njëri përgjon tjetrin, tjetri përgjon tjetrin. Saliu vjen nga një shkollë, nëse e quajmë shkolla politike, vetëm e sigurimit shtetit, nuk vjen dhe nga shkollat e spionazhit. Dhe vetëm përgjon, gjithkohës përgjon. E përgjon për t'ju bërë më pas presion? Këtë po thoni? Po patjetër për të pasur dëshmi dhe për ta sulmuar. Jo do të shikoni për 2-3 ditë me siguri që do shfaqen këto gjëra. Arsye tjetër pse është larguar zoti Leskaj është arsyeja e përgjithshme e Partisë Demokratike. Nga Partia Demokratike janë larguar njerëzit që është ditën e parë që është krijuar. Domethënë kanë hasur në intransigjencë. Mendo, në mas u larguan në korrikun e vitit 1992, vetëm 3-4 muaj, mbasi kishte fituar Partia Demokratike. Realisht më përpara janë larguar themelusit intelektual, përveç këtyre rondokopëve që mbeten nga ata që dignin fabrikat, dignin gjëra, ata mbeten në Partitë Demokratike. Dhe përgjithsisht Partia Demokratike është një parti ameb, e pret ku duash. Nuk ka kokë, nuk ka vi, nuk ka tezë, nuk ka ideologji, nuk ka qëllim. Dhe e pret ku duash. Ja është pjesën që duash e prapë zhvillohet me pjesën e mendon se zhvillohet deri në këto kohë kur ka ardhur që zoti Leskaj gjen guximin. Sigurisht do të përndiqet tani nga anëtarët e Partisë Demokratike, jam i sigurt, por në fundit është një guxim për të thënë stop, çfarë po bën. Por pse Leskaj
zoti Çupi, largohet pikërisht tani, vetëm 6 ditë para zgjedhjeve vendore. A kjo është një gjë shumë psikologjike, sepse Leskaj nuk e di, jo se nuk e di, po në thoj se nuk e di që ka zgjedhje. Për arsye se askush nuk e di që në Partinë Demokratike ka një zhvillim tjetër, ka një energji. Në Partinë Demokratike nuk shpërthejnë kurrë energji. Ajo është ashtu, si të thuash, e vazhdueshme në atë mënyrë të qetë, në atë mënyrë të pa zhvillim, pa nerv, pa ide. Dhe praktikisht sot Bujar Leskaj nuk i ka asnjë borxh Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike nuk ka ndezur në motor, në makinë për të zhvilluar zgjedhjet. Ai e di që do humbas, e di që edhe e humbur po krenare, dhe në këtë mënyrë Bujari zor se mund ta lidhesh me një komplot. Nuk ka asnjë lloj komploti. Por zoti Çupi, pse në Partinë Demokratike po ndodhe kundërta, teksa duhet që një parti opozitare sigurisht pranë vetes të kishte shumë njerëz, edhe në veçanti njerëz të rinj, por po ndodhe kundërta pasi Partisë Demokratike po i largohen edhe të vetët. Po kjo gjë ndodh dhe po ndodh dhe do të ndodh aq sa më shumë kohë kalon. Pse sa më shumë kohë kalon? Jo për arsye se ata mërziten duke qëndruar aty. Sigurisht që kjo është një gjë shumë e fundit. Kjo ndodh për arsye se e tëra Partia Demokratike është jashtë kohe. Dhe njerëz me mendje, me inteligjencë normale, kuptojnë që ç'po bëjmë këtu. Domethënë treni ka ikur. Gjithë njerëzimi po ikën përpara. Kush e bën Partinë Demokratike jashtë kohe? Partinë Demokratike kush e bën jashtë kohe, e para e bën, si thuash, historia e saj, përmbajtja e saj. Ajo çfarë ka ndërtuar. E dyta, mos harrojmë kurrën e kurrës, që sa kohë ka Sali Berish, gjatë gjithë kohës aty ka prapambetje, ka jashtë-kohe, ka mos zhvillim, ka interes personal, ka shantazh. Dhe këto të tëra, shikon, nuk i doron dot njeriu, qoftë edhe shumë ngjitur me atë që quhet kryetari i Partisë Demokratike. Është njerëzore, nuk është një gjë që thjesht politike, është njerëzore, nuk është afër me të. Zoti Çupi, Berisha teksa u paraqit ditën e sotme në SPAK për aferën Partizani ku akuzohet për korrupsion, nga gazetarët në fakt u pyet edhe për ngjarjet e 21 janarit ku vetëm pak ditë më parë në këtë institucion u paraqit edhe ish ministri i kohës, Lulzim Basha. Por sot Berisha tha se Garda ka zbatuar vetëm ligjin dhe nuk ka patur kur një urdhër prej tij. Por duket paksa kontradiktore që Garda të veproj pa një urdhër, zoti Çupi. Dhe mbi të gjitha çfarë lexuat ju në deklaratën e sotme të Berishës, për sa i përket ngjarjeve të 21 janarit? Berisha si fajtor kryesor i asaj ngjarje tragjike, jam i sigurt si urdhërues i vrasjeve. Tani ka ardhur në një moment kur i ka humbur të gjitha shanset dhe është kthyer vetëm në një kaqavit që lëviz trurin e njeriut, do më thënë lëviz me nervin e njeriut, me moralin e njeriut dhe e tjerë. Dhe del sot të thot që i ka bërë Garda, nuk i kam bërë unë. Kjo është tema kryesore që ka në përduar SPAK dhe që ka gjykata e Strasburgut dhe që ka FBI e tjerë dhe ajo gjëja është plotësuar krejtësisht. Ati si bën përshtypje fare sepse e thot krejt ndryshe. Kur shkoj nesër në para hekurave, sigurisht që nuk do përgjigjet më se që thashun. Asnjëherë Sali Berisha nuk thot se çfarë ka thënë. E para, dyta, qoftë duke u afruar kësaj gjëje, mund të bëjmë disa pyetje. Mund të bëjmë pyetje nëse vërtet Garda e bëri pa urdhër këtë gjë. Vallë, përse u shlyen, u fshin serverat e kryeministrisë nga vetë kryeministri plus disa shërbëtorë të tij? Se nëse nuk kishte dhënë urdhër, pse do fshiheshin? Dhe se nëse u fshin, vallë pse u fshehen nga FBI edhe nga të dërguarit e Amerikës? E para, e dyta,
Përderisa nuk pas ka dhënë urdhër, atëherë pse rrahen kryetarin e gardës? Pse rrahen në zyrën e Saliut? E rrahen sepse i thanë që nuk je sjell mirë duke vrarë njerëz? E ke fjalën për Ndreja Prendin dhe momentin kur ai del me sy të nxjerrë. Pikërisht. E dyta. E treta, nëse vërtet ky ta zëm se s'pas ka dhënë urdhër, vallë si mund të ndodhë që garda e një shteti të mund të bëj qitje në masë kundër njerëzve, ushmenët të gjithë së bashku, sepse të gjithë gardisët kanë qëlluar. Janë plagosur 137 vetë, të paktën 137 plumba, minimumin, ndoshta 260 o 274 plumba, kanë shkuar në drejtimin e publikut. Dhe plus të vrarët të tjerë. Vallë këta njerëz janë çmendur? Apo është çmendur ai që jep urdhra? Zoti Çupi, të kërkoj ndjes që ju ndërpres pasi dua të shkojnë në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Erneta Shevroja, pasi gjykata kushtetuese ka shfuqizuar vendimin e qeverisë për shkarkimin e Erion Veliaj nga kryetar bashkie, duke i quajtur atë jo të saktë dhe jo në përputhje me nenin 115 kushtetutës. Erneta, ti ishe në takimin që kryetarja Olta Zaça i zhvilloi me gazetarët. Çfarë mund të na thuash ka më tepër në lidhje me këtë vendim të gjykatës kushtetuese? Po, nga i takim kanë dalë në fakt disa elemente sqaruese sa i përket të gjithë vendimarrjes së trupës së gjyqtarëve kushtetues për ankimimin e zotit Veliaj. Së pari vlen të theksojmë se me shumicë votash gjyqtarët kushtetues kanë shfuqizuar vendimin e qeverisë për shkarkimin e Erion Veliajt atë të datës 25 shtator dhe së dyti gjithashtu si rrjedhoi e tij është shfuqizuar edhe dekreti i zgjedhjeve të datës 9 nëntor në Bashkinë e Tiranës. Pra nuk do të ketë zgjedhje ashtu si kundër, duhet theksuar edhe fakti që këto zgjedhje janë të pezulluara. Sipas arsyetimeve të gjykatës kushtetuese, as Këshilli i Bashkiak nuk ka ndjekur një proces të rregullt për propozimin që bëri për shkarkimin, pasi nuk e njoftoi zotin Veliaj që të ishte i pranishëm ashtu si kundër ai kërkonte të ishte i pranishëm në Këshillin Bashkiak në momentin që ky organ pra propozoi shkarkimin e tij që ju qua më pas Këshillit të Ministrave. Ndërkohë sa i përket arsyetimit për vendimin e Këshillit të Ministrave, gjykata kushtetuese arsyeton se një ligj që përmendet në arsyetimin ligjor të Këshillit të Ministrave për arsyen mbi 3 muaj në mungesë në detyrë ishte arsyetimi për shkarkimin e Veliaj, nuk mund të mbikaloj neni 115 kushtetutës. Po. Atëherë, Erneta, për të qenë më të qartë për publikun, shfuqizohet vendimi i qeverisë për shkarkimin e Veliajt, apo jo? Po, është shfuqizuar vendimi i qeverisë për shkarkimin e Veliajt të datës 25, pasi sipas gjykatës kushtetuese, arsyetimi i qeverisë është shkarkuar në bazë të ligjit për vetë qeverisjen vendore, nuk mund të mbikaloj të tejkaloj neni 115 të kushtetutës, i cili parashikon të gjitha rastet se kur një kryetar bashkie i zgjedhur shkarkohet. Pra në këtë rast, Erneta, zgjedhjet në Tiranë janë anuluar? Zgjedhjet në Tiranë janë vetëm të pezulluara dhe sipas arsyetimeve, ky pezullim do të qëndrojë deri në momentin që ky vendim i ditës së sotme do të dali plot pra i arsyetuar dhe do të publikohet në fletoren zyrtare. Ka detyrim ligjor një gjë e tillë. Ndërkohë, nëse mund të kemi apo nuk mund të kemi zgjedhje të pjesme para vitit 2027 ndjes, edhe kryetaria e gjykatës kushtetuese e saktsoi se ditën e sotme nuk ka një vendim i cili përjashton mbajtjen e zgjedhjeve të pjesme në një datë të mëvonshme. Kjo pasi Këshilli Bashkiak, por edhe qeveria mund të ribëjnë procesin e shkarkimit të zotit Veliaj, duke e çuar atë së pari në proces të rregull në Këshillin Bashkiak dhe më pas duke e bazuar në nenin 115 të kushtetutës, i cili thotë që një kryebashkiak shkarkohet vetëm për shkelje të rënd të ligjit dhe kushtetutës. Pra, nëse do të
kemi një proces të ri nga ana e Këshillit Bashkiak dhe të vetë Këshillit të Ministrave sa i përket Veliajt, ajo çështje mund të ribëhet sërish dhe zgjedhjet jo domosdoshmërisht do të shkojnë deri në vitin 2027. Pra atëherë, Erneta, pas këtij vendimi, Këshilli Bashkiak mund të mblidhet për të diskutuar shkarkimin sërish të Erion Veliajt, apo jo? Po, ekzistojnë, pra mundësia është e hapur që ky proces të ribëhet edhe një herë në Këshillin Bashkiak dhe më pas të ketë një arsyetim tjetër nga vetë ana e Këshillit të Ministrave, e cila jep firmën e fundit të shkarkimit të një kryebashkiaku. Faleminderit Erneta Shevroja për këtë komunikim të drejt për drejt dhe për të gjitha detajet që përcollën në studio. Ndërkohë, zoti Çupi, dua ta diskutoj edhe me ju këtë vendim të fundit të gjykatës kushtetuese dhe pyetja kryesore që unë dua t'ju bëj juve është se çfarë del nga ky vendim. Pra, ky vendim në fund të fundit a ka një kosto për qytetarët, pasi duket sikur e sjell procesin sërish në një rreth vicioz? Po, sigurisht që është me kosto shumë të lartë, por këto janë kostot e demokracisë. Kjo është kosto e lartë e demokracisë që ne po e bëjmë, këtu po bëhet. Deri tani s'kishim kosto demokracie për arsye se s'kishim demokraci. Do me thënë, gjykata kushtetuese ishte kot fare, gjykata e lartë ishte kot, gjykata dhe gjyqtarët ishin kot. Ekzistonte një klientele të plepave dhe ajo për të mos shkuar në histori. Por kjo dëshmon se ka kosto demokratike. Dhe demokracia ka kosto në çdo kohë. Ju shikoni, gjithë botën, sidomos i Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë penguar, është e bllokuar qeveria për arsye të një gjykate. Sigurisht që nuk mund të thuash se e gjykata gjithmonë ka të drejtë, por gjithmonë ka të drejtë aq kohë sa nuk është vërtetuar padrejtësia e saj. Dhe sa kohë që ke zgjedhur një gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese mund të shmendet. Por ti je i detyruar të zbatosh vendimin e çmendur deri në momentin që nuk shkon në vrasje, deri në momentin që nuk djeg njerëz. Domethënë deri në atë pikë, gjykata kushtetuese mund të shmendet. Praktikisht është një shmenduri. Pra po thua në një farë mënyrë që vendimi i gjykatës kushtetuese ishte i pritshëm duke u nisur edhe nga ajo seancë që ne pam, pra pyetjet që antarët e kësaj gjykate drejtonin dukeshin sikur ishin kundra presidentit dhe kundra qeverisë. Po, ke shumë të drejtë, falenderoj. Gjykata që emocionale në vendimin e fundit dhe në zhvillimet e fundit, që emocionale ngarkuar me fytyra të skuqura, gjyqtar me fytyrë të skuqur nga inati, zor se mund t'i besosh, që me emocione, deri në pikën që nisën të bëjnë ironi me përfaqësuesit e presidencës dhe përfaqësuesit e qeverisë, derisa i thotë kryetaria i tha Çajo Brusmalit, falenderoj për shpjegimet e gjata, domethënë siç bëjnë njerëzit në për disa emisione dobta televizive, ku jenë në gjykatën kushtetuese. E para, e dyta, duke që kishte një paravendim. Kjo gjë është paravendosur, nuk është vetë paravendosur vetëm kaq, ka qenë paravendosur me siguri, mënyra se si zhvillohet me nerv ka qenë paravendosur edhe akoma dhe më keq. Edhe fakti që sot e ka marrë vesh para se të bëhet vendimi, e ka marrë vesh Sali Berisha dhe ka dalë Sali Berisha e ka komunikuar, do të thotë se kjo është tër emocione. Por për fat keq, gjykata jonë kushtetuese është emocionale për arsye të krizës që ka. Ka një krizë identiteti, ka një krizë kulturore, profesionale, dhe ka një krizë politike, ka një krizë frike. Domethënë ka shumë fobi dhe ti nuk e kupton se nga vjen kjo fobia. Me siguri janë problemet e tyre, por që rëndojnë mbi vendin. Sigurisht ky vendim do ta lodh, sidomos Tiranën, do ta vërë para provash edhe qeverinë edhe institucionet e tjera, po ndërkohë bën një grup shteti. Brenda Pallatit Drejtësisë mos harrojmë një gjë, sepse gjykata kushtetuese i thot që je kryetar bashkie Erion Veliajt dhe i thot merr lapsin dhe firmos vendime dhe firmos financa. Nga burgu. Nga burgu. Por ndërkohë është një institucion tjetër i drejtësisë që është struktura e posaçme e antikorrupsionit që i thot nuk të lejohet as të dalësh jashtë nga qelia për arsye se je i rrezikshëm për shkak të firmave.
je i rrezikshëm për shkak të komprometimit të dëshmitarëve. Domethënë e kuptoni kush e godet tjetrin. Pra po thua gjykata kushtetuese i ka bërë një grush shteti vetë sistemit të drejtësisë. Gjykata kushtetuese është në kushtet e grushtit të shtetit përballë drejtësisë, përballë gjithë drejtësisë dhe përballë kushtetutës. Domethënë ka goditur kushtetutën për vdekje, domethënë ka goditur Republikën. Gjykata kushtetuese sot nuk e ka të gjallë Republikën. A do presim se ç'mund të bëhet, çfarë mund të bëhet, sepse ju thash, ajo ka frikë. Dhe frika e ka detyruar të bëjë një vendim ambig, që po të doni ju bëni zgjedhjet, po s'duhesh mos i bëni zgjedhjet, po shikoj rregulloni pak, po mos e rregulloni pak, gjë që na le për të menduar këtë që duhet zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese, por duhet paguar kostoja e këtyre. Duhet paguar kosto e rënd e tyre, duhet ruajtur qyteti dhe Republika. Zoti Çupi, faleminderit, ishte kënaqësi që ishit me mua këtë mbrëmje në Tirana Live. Faleminderit dhe ju Bejdesh. Mirë, shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish në program.